T'jua lexoj pak këtë mesazhin e marrë nga uh, zona Myzeqesë. Si jeni Erion Braçe, nuk e di nëse është realisht ky numri juaj. Jemi fermerë nga zona e Bubullimës. Kompania e qumështit Lufra po na shkatërron. Deri dje kishte skemën gjoja njerëzit i hidhnin ujë me gjasë qumështit. Çmimin e uli fare, por tani ka nxjerrë gjoja dhe aflatoksinë dhe po kërkon të na përzërë fare. Ku të vemi ne? Ku t'i çojmë lopët? Ku dreqin të mbytemi? Pse nuk reagon ministri i Bujqësisë? E të tjerë. Shikoni, uh, po ndodh një gjë që praktikisht unë e kisha paralajmëruar. Skema e tatimit mbi vlerën e shtuar patjetër që favorizon importin dhe për këtë u bë debati në fund të vitit që shkoi, edhe në edhe në nëntor, edhe në dhjetor, po kur nuk kupton, nuk kupton. E dyta gjë që është po kaq e rëndësishme, ishte po kaq e rëndësishëm, ishte ai aksioni kundër informalitetit me qëllim rritjen e sigurisë ushqimore, e që ishte instrumenti i kërkuar nga këto fabrikat e mëdhaja për të goditur elementin e mesëm në treg që ishin baxhot. Rrënimi i baxhove, siç e pata lajmëruar, ë uh, Ka lënë në treg vetëm dy faktorë. Bujkun, plektorin në këtë rast, siç kjo goca, këtu që më shkruan mua dhe plot të tjera si puna e saj, do jua tregoj mesazhet një për një dhe fabrikave. Tani pas rrënimit të baxhove totalisht, Bujku nuk ka ku e çon më qumështin, ose tek fabrika, dhe me çmimin që do fabrika, ose asgjëkundi tjetër. Urdhëroni, kjo po ndodh. Pra tani po i thonë që e keni qumështin me aflatoksinë. Ku ta çojnë ata? Ku ta çojnë ata? Po mirë, po fabrika si prodhon? Me gjasë, ka gjetur lëng diku tjetër. Se Shqipëria, për shkak të lagështirës, duhet të jetë doemos me aflatoksinë. Cili mbetet burimi? Importi. Importi i favorizuar edhe nga kursi i monedhës, i favorizuar edhe nga tatimi mbi vlerën e shtuar i këtyre magjistarëve të financave publike shqiptare që nuk kuptojnë kurrë dhe s'kanë për të kuptuar kurrë ndonjëherë se kurrë nuk e kanë ulur menderen atje tek tek stalla e lopëve ku këta njerëz kanë ndërtuar jetën e tyre. Kaq e thjeshtë.